Zotë Ministrë, në datë 13 shkurt ju depozituat kërkesën për autorizim për plotfuqishmëri tek Presidenti i Republikës, një kërkesë e cila në fakt nga vetë Presidenti Meta një konferencë posaçme për shtyp, u cilësua se me mangësime së paku 3 pike kryesore e kërkesë parë, ku më kryesore ishte emrat e negociatorëve. Ndërkohë pas kësaj letre ju publikisht, por dhe zyrtarët e tjerë të ministrisë, e mbrojtët me forcë tezën që Presidenti nuk ka pse të di emrat e negociatorëve. Ndërkohë që 10 ditë më pas ju i çuat një tjetër shkresë plotësuese po me emrat e negociatorëve. Bie që në një nga rastet ju keni shkelur ligjin, pra ose në rastin e parë ose në rastin e dytë shkelur ligjin derisa keni dërguar emrat. Pse nuk u dërgua që në fillim emrat e negociatorëve? Ky është një lexim kredi gabuar i rrethanave të ngjarjeve dhe mënyrës se si kemi ndërvepruar ne me Presidentin e Republikës. Mund t'ju them që praktika deri tanishme është e larmishme dhe siç jam përpjekur të shpjegoj në disa raste, vetë ligji për lidhjen e marrëveshjeve ndërkombëtare krijon mundësi për një përfaqësim nominal apo ex officio, siç ka qenë varianti ynë i parë. Por kjo është një çështje e te kaluar, sepse mes Presidentit të Republikës dhe Ministrisë jashme dhe institucioneve tjera shtetërore, ka një komunikim intensiv përsa i përket të gjitha çështjeve, pyetjeve apo shqetësimeve të ngritura nga ana e Presidentit të Republikës dhe ne jemi të vendosur për të fshirë çdo hije dyshimi në këtë proces dhe për të ndërtuar një klimë sa më të shëndetshme në mënyrë që momentin që të dalë autorizimi nga ana e Presidentit të Republikës dhe do të lëshohet plotfuqishmëria nga ana e Ministrit të Jashtëm, ekipi negociator që do të ulet në tryezë me palën greke të punojë në një klimë normale dhe një klimë të qetë. Me që jemi tek ekipi negociator, shpërfolu shumë për emrin e Artur Meçhollarit. Nëse, supozojmë, Presidenti do kërkojë që ju ta hiqni të person, do ta hiqni nga lista e negociatorëve? Nuk besoj se është e këshillueshme që në këto momente t'i drejtohemi opinionit publik me pyetje hipotetike. Presidenti i Republikës në të gjitha takimet që kemi pasur dhe në të gjitha kontaktet është shprehur i vendosur për të ndjekur rrugën institucionale. Ne besojmë se për të gjithë ekipin negociator kemi ndjekur rrugën institucionale, pra kemi bërë një lloj skanimi apo vetingu paraprak, janë institucionet e shtetit ato që thonë fjalën e tyre në këto raste. Edhe tek letra parë, për edhe tek letra dytë e Presidentit Meta, mungon informacion lidhë me takimit tuaj me Zotit Kozias, për jeni një mjaftuar vetëm me takimin e grupet ekspertve. Pse nuk e ndorzuar Presidentit të takime? E para, nuk kam ndërmend dhe nuk dëshiroj që të komentoj asnjë letër të Presidentit Republikës apo komunikime Presidentit Republikës në publik, por më lejoni t'ju siguroj se çdo kërkes për informacion që do të vi nga ana e Presidentit Republikës, jo për këtë çështje, por për çfarëdo lloj çështje që është në fushën e veprimit të Ministrisë së Punëve të Jashtme, natyrisht do të marri një përgjigje shterruse nga ana e Ministrisë së Jashtme. Kjo nuk është një gjë opsionale, kjo është një çështje që na ngarkon ligji edhe ne do të zbatojmë ligjin. Pra, thënë më thjesht, Ministria e Jashtme është duke punuar për të plotësuar të 7 kërkesat e Presidentit Meta. Janë 7, janë 9, janë 11, lum ju që flisni me kompetencë. A ishte e frytshëm takimi i dieshëm me Presidentin? Çdo takim me Presidentin e Republikës është një mundësi për të rishikuar progresin në fushën e politikës jashtme dhe nuk besoj se përbën ndonjë lajm kur takohet Presidenti i Republikës me Ministrin e Jashtëm. Duke parë gjithë kërkesat e Presidentit në fakt, në rastin më optimist, sa kohë mendoni që i duhet Ministrisë së Jashtme për të plotësuar gjithë ato? Ose kur mund të pritet le të themi dorëzimi i informacionit? Nuk është një çështje afatesh, por është një çështje bashkëpunimi ndër institucional, është një çështje komunikimi mes ekspertëve. Në analizën fundit, më duhet ta them për opinionin publik, ne jemi një skuadër
Nuk është se po negocion qeveria me presidentin e Republikës, sepse në këtë proces do të negociohet pala shqiptare me palën greke, edhe përsa i përket shtetet shqiptare, duke filluar nga presidenti Republikës e deri te zyrtari më i ulët në këtë rang, jemi gjithë një skuadër. Zëmisër, këto, le të themi, kjo qëndres, nëse mund të thonë në thonjëse e presidentit Meta, mendoni se është për politikë të ti apo është e bazuar në kushtetut? Si e shikoni? E kam thënë edhe në të shkuarën, presidenti është në drejtën e tij që të kërkoj informacione, të ngrej pikpyetje për çështje nga më të ndryshme që lidhen me këtë proces, por jo vetëm, dhe është përgjegjësia jonë për t'ju përgjigjur me informacion dhe me ekspertizë. Nga gjitha kontaktet, nga gjitha bisedat, ndjesia ime është që presidenti i Republikës është po aq i interesuar sa edhe ne për të vijuar më tej me këtë temë, por e thash edhe në fillim, është shumë e rëndësishme që të krijojmë një ambient sa më të shëndetshëm dhe një klimë sa më pozitive edhe për ekipin negociator që do të ulet në tryezë, sepse po kërkojmë të marrim një autorizim për të filluar punën. Dhe është mirë që kjo gjë të jetë sa më e qartë për opinionin publik. Ju thoni që një marrëveshje nuk ka, por nga ana tjetër thoni që marrëveshja do jetë disa herë më e mirë se ajo e 2009-s. Ku e bazoni këtë? E para, kanë kaluar disa vite që nga rrëzimi i marrëveshjes 2009-s në gjykatën kushtetuese, një vit më vonë, 2010-n. Nga ajo periudhe deri sot, janë bërë disa leximë të vendimit të gjykatës kushtetuese. Edhe këto ditë kam dëgjuar shumë njerëz, cilët kanë mbushur studiot televizive dhe e thonë me gojën e tyre që nuk janë ekspert për këtë çështje, por ja lejojnë ama vetes për të bërë lloj-lloj komentesh për këtë çështje. Gjykata kushtetuese ka ofruar një blueprint se çfarë duhet të kesh parasysh për të mos bërë të njëjtat gabime siç janë bërë në 2009-ën, por nuk ka skicuar një rrugëzidhje për mënyrën se si do duhet të ndodhë delimitimi i zonave detare, qoftë për sa i përket detit territorial, zonës ekskluzive ekonomike apo shelfit kontinental. Me drejtë, sepse e drejta ndërkombëtare ka një fuqi shumë të madhe dhe është detyruese për gjitha palët. Dhe e drejta ndërkombëtare në këtë fush, si pikë referimi, ka konventën mbi drejtën e detit, ku Shqipëria është palë, ku Greqia është palë. Ka gjithashtu një jurisprudencë shumë të pasur ndërkombëtare në këtë fush. Dhe ne kemi bërë të gjithë të hulumtim gjatë gjithë këtyre viteve, si kundër e kam thënë, në nivel teknik, janë ezaruar disa raunde me palën greke për të kuptuar gabimet e shkuarës dhe për të hulumtuar mundësit drejt një rrugëzidhje. Dhe në fund, dy kanë qenë çështjet për cilat ka pasur një debat shumë të zjarrt, në rast se mund të vazhdoj me rrugën e vjetër, cilën vetë pala greke, vetë ministri jashtëm grek, në parlamentin grek, e konsideroj si një marrëveshje të vdekur, apo për të hapur një rrugë të re, ku Shqipëria dhe Greqia do të uleshin në tryezën e bisedime. Fakti që ne, pas kaq vitesh përpjekjesh, po ulemi në tryezën e bisedime pas marrjes së autorizimit dhe lëshimit plot fuqishmërisë, mendoj se është një augur i mirë, një augur i mirë për një marrëveshje të re, për një marrëveshje të drejtë dhe për një marrëveshje të ndershme. Zë ministër, në fakt duket një rakordim që ndrymesh mes dy opozitave, dhe kjo është paradoksale sepse zonja Bakojani, se cilë firmon si marrëveshjen në 2009 për palën greke, por dhe Partia Demokratike, duhet thënë që zoti Basha ka qenë më i moderuar në termat e tij lidhur me të ndryshën nga zoti Berisha që ka si deklaruar që do kalonim trupat tan, por duket si një rekordim që ndrymi është për të sulmuar këtë marrëveshje, nisi negocime për marrëveshjen e re. Si e shikoni këtë gjë? Mendoj që do të kishte qenë në nderin dhe dinjitetin e Partisë Demokratike që të tregonte një durim më të madh për këtë çështje, aq më tepër që ka qenë Partia Demokratike në kryet punëve të vendit kur marrëveshja me palën greke në 2009-ën u arrit dhe u shfuqizua më tej nga gjykata kushtetuese. Partia Demokratike është një pozicion krejtësisht kontradiktor. Nga njëra anë thotë që vendimi i gjykatës kushtetuese
ka qenë i padrejtë, sepse marrëveshja 2009-s ka qenë marrëveshja më e mirë e mundshme për Shqipërinë. Paradoksalisht edhe në kushtet kur vetë pala greke thotë që marrëveshja 2009-s është e vdekur, dhe nga ana tjetër tregon me gisht vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe unë duhet ta riktheksoj edhe një herë tjetër. Duhet që të jemi më të pjekur në këtë proces, të krijojmë një klimë më të përshtatshme për ekspertët që do të ulen në tryezën e bisedimeve me Greqinë. E gjithë puna parapërgatitore ka përfunduar, është lexuar disa herë vendimi i gjykatës kushtetuese, vetë nga ekspertët shqiptar, janë bërë konsulta me ekspert të huaj, përveç ekspertëve shqiptar. Dihen vinjat e kuqe apo perimetri brenda cilit ne mund të lëvizim në këtë marrëveshje, dhe tani më është rëndësishme që të vijë autorizimi dhe të filloj puna konkrete me palën greke, me shpresën dhe synimin që ne do të kemi mundësi të arrim një marrëveshje më të mirë dhe më të drejtë. Ju thatë ekspertë në kombëtar, cilët janë të ekspertë që të marrë Shqipëria konsultë për e tyre? Thash në harkun kohor të gjithë këtyre viteve, ne kemi pasur mundësi për të konsultuar apo për të marrë opinione nga ekspertë të ndryshëm. Përfshirë dhe Turqinë? Çfarë rëndësie ka kjo tani përfshirë edhe Turqinë, apo përfshirë edhe Greqinë, apo përfshirë edhe Azinë? Unë po ju them që ne kemi një dosje voluminoze para nesh. Ne i dim gjitha gabimet e shkuarës, por në një negociat është e rëndësishme për të kuptuar që të dyja palët duhet dalin me ndjesinë e mirë nga këto negociata. Le të kthehemi pak te temat e tjera të nxehta mes të hapura mes Shqipërisë dhe Greqisë. Fatmirësisht shkoj vula apostile pak ditë më parë. Pritet të hiqet ligji i luftës, varësi të ushtarëve grek ka marrë udhë dhe po vazhdojnë kërkimet, ndërkohë që ka debatet mëdha në opinionin publik lidhur me çështjen çame. Flitet, nuk po them që është kështu, që do hiqet nga teksti shkollore termi çamëri. Si është e vërteta kësaj, sepse realisht është shumë sensitive. E para, ne së bashku me palën greke kemi hyrë në një proces të rëndësishëm të rishikimit teksteve. Të rishikimit teksteve në Shqipëri dhe në Greqi. Ka një grup ekspertësh, shqiptarë dhe grek, që punojnë për këtë proces. Drejtohet nga Ministri i Arsimit të dyja vendeve dhe nuk ka asnjë konkluzion të tillë nga ato që për fat keq eksponentë caktuar apo media caktuar i referohen. Ka disa standarde Këshilli i Evropës në këtë fushë, si Shqipëria, si Greqia janë vende anëtare të Këshillit të Evropës, po studiohet ky katalog, nuk janë dy vendet e para, Shqipëria dhe Greqia, që janë përfshirë në këtë proces. Është bërë një progres i qëndrueshëm dhe besojmë se do të vazhdojmë në drejtim pozitiv. Për vullën apostile, realisht, sa mund të cilësohet arritje kjo në punën tuaj? Shqiptarët në Greqi e prekin realisht, bëhet fjalë për rreth 6.7 milion euro kursim vetëm nga aplikimi i rezervës për vullën apostile në 2017. Ne do të kemi lajme tjera pozitive në këtë drejtim. Jemi duke punuar me palën greke edhe për arritjen e një marrëveshje për njohjen e leve të drejtimit të automjeteve, dhe besojmë se edhe ky hap do të ketë një efekt të rëndësishëm në praktik për qytetarët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi, por jo vetëm. Sikundër do të vijojmë me modernizimin e ofrimit të shërbimeve konsulore, atë praktikë që ne kemi ndjekur me Italinë, kemi dëshirë që ta bëjmë edhe në Greqi. Hapi parë u hodh me vulën apostile dhe besojmë se jemi në rrugën e durë. Pjesa e kontributeve shoqërore si po ecën? Pjesa e kontributeve shoqërore është një çështje e cila është diskutuar. Nuk është një çështje e karakterit politik, pra ku dy palët kanë qëndrime ndryshme, është më tepër një çështje që ka lidhje me aftësinë për të paguar këtë detyrim apo për të likuiduar këtë detyrim. Me një pyetje fundit, zotë ministër, në prill do të thyeni vezët e Pashkëve me kolegun tuaj
tuaj Kocias dhe kryeministin Tsipras apo do thyeni akullin duke në shkruar traktatin e miqësisë dhe një sër marrëveshjesh tjera për fshirjet e të detit? Në prill ne do të takohemi sërish me palën greke në në disa vende. Shpresoj dhe uroj që të kemi lajme sa më pozitive në drejtim të marrëdhënieve tona dypalëshe. Dhe shpresoj gjithashtu që gjithë besimtarët ortodoks kenë mundësi që të kalojnë pashë sa më të gëzuara. Por, marrëveshje, traktat, miqësi e firmosur? Ne po punojmë dita ditës me palën greke. Nuk kemi një afat të fiksuar, por nga ana tjetër, shpesh në marrëdhënie shtetërore, elementi kohë është vendimtar për arritjen e marrëveshjeve.